Përshëndetje, jam Valbona Lavdari, Realtor with Coldwell Banker Realty, Andover Office. Sot do të ndesha të ndaja me ju disa statistika për numërin e shitjeve, si kurse dhe çmimin mesatar, çmimi për square feet të shitjeve në disa qytete të Massachusetts. Si zakonisht, po e filloj me zemrën e Massachusetts, Boston. Çmimi mesatar i shitjeve në Boston ka qenë 670.000, kurse shtëpitë shitura ka qenë 311 në shkurt, në krahasim me 403 në janar, një ulje në numërin e shitjeve për 22.8%. Çmimi për square feet në shkurt ka qenë 723, në krahasim me 718 të janarit, një ngritje fare lehtë prej 0.7%. Po vazhdojmë me Quincy-n. Çmimi mesatar i shitjes në Quincy ka qenë 702.716, kurse çmimi për square feet 378 në shkurt, në krahasim me 373 në janar, një ngritje prej 1.3%. Ulster. Çmimi mesatar i shitjeve në Ulster ka qenë 321.957, janë shitur 86 shtëpi në shkurt, në krahasim me 93 në janar, një ulje prej 7.5% në numërin e shitjeve, kurse çmimi për square feet ka qenë 205 në shkurt, në krahasim me $202 për square feet në janar, një ngritje fare lehtë për 1.5%. Norwood. Çmimi mesatar i shitjeve në Norwood ka qenë 913.675, numri i shitjeve ka qenë 13 në krahasim me 38 të janarit, kurse çmimi për square feet ka qenë 334 në shkurt, në krahasim me 325 të janarit, një ngritje prej 2.8%. Po vazhdoj me Waltham. Çmimi mesatar i shitjeve në Waltham ka qenë 654.987, shtëpitë shitura kanë qenë 26 në shkurt, në krahasim me 42 të janarit, një ulje kjo në numrin e shitjeve prej 38.1%. Kurse çmimi për square feet ka qenë 348 në shkurt, në krahasim me 389 janarit, një ulje prej 10.5% në çmimin për square feet. Po vazhdojmë me Winthrop. Çmimi mesatar i shitjeve në Winthrop ka qenë 520.913, shtëpitë shitura ka qenë 8 në shkurt, në krahasim me 5 janarit, një rritje kjo në numrin e shitjeve prej 60%, kurse çmimi për square feet ka qenë 358 në shkurt, në krahasim me 368 janarit, një ulje prej 2.7%. Bedford. Çmimi mesatar i shitjeve në Bedford ka qenë 480.000, shtëpitë shitura kanë qenë 7 në shkurt dhe 13 në janar, një ulje prej 26.2%, kurse çmimi për square feet ka qenë 382 në shkurt, në krahasim me 336 në janar, një ngritje kjo prej 13.7%. Braintree. Çmimi mesatar i shitjeve ka qenë 693.455, shtëpitë shitura në shkurt ka qenë 18 në krahasim me 48 të janarit, një ulje kjo prej 33.8% në numrin e shitjeve, kurse çmimi për square feet ka qenë 332 në shkurt në krahasim me 316 në janar. Një ngritje në çmimin për square feet prej 5.1%. Peabody. Çmimi i Peabody-t mesatar i shitjeve ka qenë 452.933, janë shitur 25 shpira në shkurt, në krahasim me 29 shpira në janar, një ulje kjo prej 13.8%, ndërko kur çmimi mesatar për square feet ka qenë 321 në shkurt, në krahasim me 318 në janar, një ngritje fare lehtë prej 0.9%. Po e përfundoj me Summerville-in. Çmimi mesatar i shitjeve ka qenë 809.739, numri i shitjeve ka qenë 25 në shkurt, në krahasim me 31 të janarit, një rënje prej 25.8% në numrin e shitjeve, kurse çmimi për square feet në shkurt ka qenë $642, në krahasim me 591 të janarit, një ngritje kjo prej 8.6%. Këto ishin disa qytete që unë zgjodha, si zakonisht,
Mos nguroni të më hezitoni, në rast se do të donit të dini informacione për qytetet ku jetoni ose për qytetet ku po mendoni që të blini. Mos harroni që inventari vazhdon të ngelet i ulët, sikurse dhe morgi që rejt historikisht i ulët. Mos hezitoni të më kontaktoni në 978-729-8078. Do t'u ndihmoja me ekspertizë, pasion, kujdes dhe shumë sinqeritet se si mund ta përballoni këtë konkurrencë. Ju faleminderit dhe ju uroj të keni një ditë të këndshme. Mirupafshim.